Kryetari i Komunës së Prizrenit Shaqir Totaj, nën kryetari Kujtim Gashi, drejtoresha e arsimit Luljeta Veselaj Kutaj dhe zyrtari Rëshit Kushaj, bashkë me stafin e shkollës Fadil Hisari, sot kanë përruar 3 projekte njëkohësisht: rregullimin e ambientit shkollor, fushën sportive dhe kabinetet të shkencave eksakte. Ku me këtë rast kryetari Totaj tha se këto 3 projekte kanë për qëllim që të krijojmë kushte sa më të mira për nxënësit e mësimdhënës. Edhe në mandatin e ardhshëm besojmë me investime nuk do të ndalojmë më, sidomos në shkolla. Në vazhdën e punëve, përurimeve, përfundimeve të projekteve, sot kemi ardhur në shkollën Fadil Hisari. Këtu, siç po shihet, është ndërtu fusha e sportive, kabineti për shkenca edhe hapësinat jashtme, domethënë obori. Edhe kjo gjithmonë me qëllim që të krijojmë kushte infrastrukturore sa më të mira në për shkollat tona, për mësimdhënie, mësimnxënie sa më kvalitative për nxënësat tonë, sepse ne gjithë pajtohemi se arsimi edhe investimi në arsim është faktikisht investim në të ardhmen tonë. Edhe këta nxënësa, që sot janë nxënësa të shkollës, nesër mund të jenë profesionistë të fushave të ndryshme, edhe sa më mirë të edukojmë me kohë, aq më suksesëm do të jenë këta në punën e tyre, edhe në përgjithësi si qytet, po edhe si komp. Prandaj përmes DKA-s, përmes punës mirë që është bërë drejtoresha, bashkëpunim edhe me gjithë faktorë tjerë relevant, këto punë të mira do të vazhdojnë. Edhe kështu Prizreni do të fuqizohet akoma më tepër në çdo segment, e në veçanti në laminë e arsimit. Drejtoresha e arsimit Luljeta Veselaj Kutaj tha se me këto investime padyshim se duam që të jemi sa më afër shkollave për të arritur rezultate sa më të mira. Uroj që këto t'i gëzojnë këta nxënës dhe ky kolektiv shkollor. Gjitha këto që i prononcoi kryetari pas renovimit të tërësishëm shkollës, hapësirave të jashtme, fushës, terrenit sportiv, po edhe kabineteve të shkencave dhe të teknologjisë, janë të gjitha këto në koordinim me drejtorinë e shkollës, me stafin mësimor, për çka dhe jam falënderuese për punën e mirë që e bëjnë. Jemi në finalizimin e punëve, besoj që tani e tutje veç se ju uroj shëndet dhe suksese dhe rezultatet do t'jenë edhe më të larta. Krahas pjesës teorike, do zhvillohet edhe pjesa praktike mbrana shkollës dhe këtu kemi pas nxënës talent të ndryshëm, të cilët do t'i mbështesim dhe fuqizojmë sikurse edhe në shkolla tjera. Drejtori i kësaj shkolle Fidan Haxhillari pohon se vetëm në këtë mandat të qeverisë lokale, drejtoria e arsimit ka ndarë afër 800.000 euro për infrastrukturë e mjete konkretizuese për shkollën tonë. Unë dua të falenderoj qeverinë Totaj. Njëra prej punëve më të mira që është realizuar për sa vite unë jam që 7 vite në pozitën e drejtorit. Ne kemi arritur ta realizojmë një projekt që ndoshta ndër projektet ndoshta më të rëndësishme, 800.000 euro janë realizuar. Gjitha këto janë realizuar në kuadër të 4 vjeçorit të këtij pushteti në fakt. Është projekti i fundit, ndoshta do të fundit që është realizuar, është infrastruktura, është pjesa jashtme, fusha dhe oborri, është kabineti i tikut dhe i shkencave. Vazhdojmë me pjesën e teknologjisë që në vazhdim do ta realizojmë. Tashmë nxënës të kësaj shkolle kanë kushte tepër të mira si ambient të këndshëm, fusha sportive dhe kabinet të shkencave.